Ceremonia e përkujtimit të 76 vjetorit të betejës së Gërhotit në Gjirokastër përfundoi në një luftë mes përkrahasve të dy partive që thonë se përfaqësojnë nacionalistët ose siç njihet ndryshe ballin kombëtar. Artur, do ta paguash ti dhe atyra ty ku bashkë. Përkrahasit e Partisë së Ballit Kombëtar kanë kundërshtuar prezencën në këtë ceremoni të Artur Roshit, deputetit të Partisë së Ballit Kombëtar Demokrat, e cila sipas tyre është e partisë së tyre. Kundërshtime kishin edhe për prezencën e ish-deputetëve demokrat Luan Baçi dhe Enkeleda Libeaj, por dhe për kryetarin e shoqatës antikomuniste Nebil Çika. Kryetari i Partisë Demokratike në Gjirokastër Dasho Aliko, siç shihet edhe nga pamjet, tentoi të mbajë nën kontroll situatën, por nuk mundi. Tensionet që shkuan deri në prag të konfliktit fizik zgjatën për gati 10 minuta dhe u shënuan në fund të ceremonisë përkujtimore të betejës, ku vran 36 persona të Ballit Kombëtar, mes tyre dhe kryetari Hysni Lepenica.